Përshëndetje të gjithëve. Në vazhdim të traditës tashmë të konsoliduar për të ndarë informacion me qytetarët, me publikun për vendimet e mbledhjes së qeverisë, unë dua të ndaj me ju vendimet për procesin e rindërtimit, në specifik, po edhe në përgjithësi, në specifik, ashtu siç kemi thënë që ka një seri institucionesh publike të dëmtuara nga tërmeti i vitit 2019, pra të nëndorit, sot kemi futur në rindërtim Institutin e Policisë Shkencore, një institucion publik të jetë i rëndësishëm për punën e përditshme të policisë në luftë kundër krimit dhe korrupsionit. Në të njëjtën kohë, vazhdojmë të financojmë rindërtimin dhe rekonstruksionin e pallateve, qoftë në zonën e Kavajës, qoftë në zonën e Durrësit. Vetëm në zonën e Durrësit, për informacion për qytetarët e Durrësit, po dhe të Shqipërisë, bashkia pas vlerësimeve që bëhen nga Instituti i Ndërtimit, ka kërkuar edhe një financim në vazhdim këtë vit, rreth 60 milion dollar, për të përmbyllur të gjithë rekonstruksionet që ka nevoj për ndërhyrje strukturale. Në ditën e kohë, sot kemi marrë vendim edhe për shkollat, pra tashmë, pasi kemi zgjidhur problematikat në qytetet e mëdha edhe në territore të thella të zonave të dëmtuara nga tërmeti, po vazhdojmë edhe me shkolla më të vogla si ajo e Bagos në bashkinë e Kavajës. Dua të ndaj me qytetarët që procesi i ndërtimit tashmë është në një fazë shumë të avancuar. Ju i keni parë vetë të gjithë turin e kryeministrit për të dorëzuar çelësat. Procesi ka qenë dhe vazhdon të jetë transparent. Njësit zbatuse që janë bashkia e Tiranës dhe fondi shqiptar i zhvillimit janë në proces transparence të plot, qoftë nga institucionet e tyre të brëndshme, apo edhe nga kontrolli i lartë i shtetit, apo nga kushdo institucion, qoftë dhe nga donatorët. Ndërkohë, besoj si që kemi thënë, që përveç disa institucioneve publike dhe pjesës kombinatit, pjesa me madhe e rindërtimit, kryesisht e banesave individuale dhe pallateve dhe shkollave, mbaron në vjesht të këti viti. Do të vazhdojmë si që theksova për te vjeshtës, me kombinatin që është në proces, por edhe për shkak të pandemisë, edhe për shkak të shpronësimeve dhe vlerësimeve, ka pas një përparësi, le të themi, momentale shumë intensive, por gjithsesi nuk ka ecur me ritmin e sajteve të tjera. Faleminderit. Nëse ka ndonjë pyetje? Krita Bullari, MCN Televizion. Zoti Zv.kryeministri, në cilën fazë ndodhet procesi i kthimit në projekt ligje të disa nga nismave të mbështetura nga qytetarët në Këshillimin Kombëtar? Do të jetë legalizimi i kanabisit mjekësor nisma e parë që do të ligjëroni apo keni një nismë që e shihni më emergjente? Faleminderit. Faleminderit për pyetjen, edhe koleget e mia do ta ndajnë këtë informacion me ju. Këshillimi Kombëtar është një risi, është një mënyrë e re e qeverisjes me qytetarët pas ligjit që ne kaluam në kuvend disa muaj më parë për platformën e bashkëqeverisjes, pra të afrimit të qytetarëve në tryezën e vendimarrjes të qeverisë. Nëpërmjet Këshillimit Kombëtar ne kemi shtuar një instrument shumë të rëndësishëm publik për të afruar qytetarët për të marrë vendime në atë tryezë të rëndësishme që shumë e shumë vite më parë ka qenë e mbyllur. Sigurisht që pas rezultateve të Këshillit Kombëtar që janë prezantuar publikisht nga kryeministri, qytetarët dhe pjesëmarrja ka qenë shëmbullore, mbi 2 milionë qytetarë. Qytetarët kanë marrë vendime, dhe më duhet ta them, kanë marrë vendime së bashku me qeverinë për çështje të rëndësishme. Ato çështje të rëndësishme janë në analizë të plot nga institucionet. Ministria e Shëndetësisë do t'i referohet. Ka element social të rëndësishëm si mbështetja për nënat me më shumë se 3 fëmijë në moshën nën 18 vjeç, pra mbështetje qoftë fiskale, qoftë sociale e drejtë për drejtë. Ka çështje të le të themi
të luftës kundër evazionit fiskal që ka të bëjë me deklarimin e pagave, që është një shqetësim që ne kemi parë, dhe për hirtë së vërtetës ajo iniciativë anti-evazion për sa i përket pagave ka ecur shumë mirë dhe vazhdon, vetëm brenda disa muajve për shkak të dialogut midis njësisë anti-evazion të krijuar me urdhër të kryeministrit dhe sipërmarrjes është rritur paga mesatare në sektorin privat me 91.000 lekë të vjetra, pra në muaj, gjë që është domethënse. Sigurisht që ka dhe çështje të tjera që kanë të bëjnë me ato që ju i referuat me kanabisin mjekësor. Ne jemi duke u konsultuar me shumë shtete të OECD-s, dua ta theksoj, shtete të OECD-s që janë shtetet më të zhvilluara, Bashkimi Evropian, Anglia, Izraeli, Shtetet Bashkuara të Amerikës, për se si funksionon kjo rëndom në vëndet të Europës, në vëndet të rajonit, në Izrael që është avantgard, është shëmbull,